Tani dëgjo këtu me. Here, ha, moj, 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 ha. Zonja Viola, s'do them me moj. Do na thosh apo jo? Çfarë? Sa bën bluze ime? Kjo që ka veshur unë? Jo, bën një 13 a 14 mijë, nuk e di sa lekë, po aq bën. Po ti çfarë po pi tani? më? Ujë pi gjithmonë. Oj, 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 oj. Sa të thosha tjetër, nuk e the, eh? Po çfarë të thoja, po nuk e di se sa lekë bën rrobat e mia, unë kam 5 dollapa me rroba këtu. Ti je thot ky ja, ti da ja. www Telia Telekom Top Channel Kap Live. Po di ja unë. Qa do të veshur ti, Viola? Urdhëro? Qa do të veshur kështu ja, si për masë? Ti sa i gjatë je? Jo, i trashë, i gjatë, i gjatë s'jam, 1,65, 66. XL të duhet. E, extra large. Jo, extra, extra large. Ja, nuk besoj. Si nuk beson? Se ka e, nga barku, po, ndoshta. Po, extra, extra large, të rri e madhe kështë pavat pastaj. E, extra large, va, extra, Rri e gjatë. Jo, extra, extra large. Po, të rri e gjatë pastaj. E, shkurtojmë, ne. Po, ku do dalësh ti, do bluze ta blej unë? Irma, jo, po thot njeri këtej, më, jo ti, më, jo, ama ne ti e thamë, e, bravo. Sa muajsh je, thot Irma. Aq, 2XL. Po. E, si- Tabela më. E, Viola? Se të doli tabela, u trem nga barku. Ej, o Viola, Ha, e pasu parku sa jam unë tani kështu krejt janë muajsh? ja. Ma e vogël. Më të madhe? Rekord. Si të në rekord. Më të madhe? Më të vogël, ore, që më të madh. Dale, më se të kthej kështu mirë tani që ta shikosh. Shiko. E, gjitha i. E, Doli tabela nga plansi. Jo, nga jo. Po për zotin. Po se gjë tjetër s'bëre ti. Ej, më thot një mua në koment ku kisha bërë një video. A, Po se si ma thot, nuk ma thot. Ma thot që keq, po. I thash unë, mirë thash unë, plensi im ka ashtu brenda. Po plensi jo që ka brenda? Pastaj e shava unë. E shava unë. S'kemi plensi tjetër, unë plensi tjetër ka bërë me lekë të mia, valla, s'ka bërë me lekë të tua. Mirë thash me. Shumë mirë i ke thënë, po kursej detajet. Mos na e trego ç'a i ke thënë se si jemi kurioz. Jo, ato i kurseva, unë te. Jam i kujdesur për të gjëra, ma Shiko si thot njëri këtu, ku kam pak kinezë gjithë të plosët. E thot, Ta bllokoj se s'kam pa një herë kinezë gjithë të plosët. e, ashtu, po, jo me zori nga vera, zori atë të bëjë. Ah, po, ke të drejtë, ke të drejtë. Okej. Ka të drejtë, nga vera kanë nxjerrë, se është të livanti. Vetëm gotat me ngjyrë nuk i bllokon, nuk e vënë re, si bllokon fare ato. Po, pse s'toj të marr një palë gota me ngjyra, unë? Ngjyra, i kam gjitha me ngjyra këto që dal këtu. Jo, e kuptova unë. Tani kjo Irma, pse më tha mos sa muaj që je? Më thje kur e shtare ti noqe nuk gjene shtazane ti, ha, se të lior, po. Ta pesë je i Kosovari në Amerikë, që pse më përë dhe thojnë pastaj. Ai, zot. E, a, se unë me qarë jam. Jam dhe i ndetur, nuk jam i punueshëm, unë po bëj 70 s'punoj me. Po mirë, pra është kurioze se ti vetë the ja sa e kam barku e bark. Jo, pa e them barkun. E ka bë komenti pa e them barkun. Ah, shi. E, po tani një herë ndërmend, më, mos e vini lojë një herë, më në mena. Kujdesni fundin, kujdesni, kujdesni! Po bëni more like, more qa pas keni qenë, as like në të të. Këto po flenë gjumë, 35 veta këto. Sa vet, sa vakte në dita bukë, se më kujtohet, e vlla. Ah. Po kujtohet tani për bukë, u ngrim tre vakte buke. Po pse haj shumë ti Jorgo, po si ja bën që nuk të merret frymë? Jo, shko këtu, unë ha vërtet ja 7-8 herë në ditë, për disa ha una. Sa për cigare, me fjalë një kafshit. Po shumë hake ti. E mos ke parë, me akoma më keqi. 30 herë në ditë ke parë ti? Kokën do llatë. 30 ditë vetëm, 30 herë në ditë vetëm ta kesh kokën brenda frigorifer. Mos ta Ja, heqësh. llogaritë një në 20 minuta, ku ka netur këtu që bie shi, më nuk dal fare una, por si si ka vema bie në shtëpia, edhe një 20 minuta, a një kafshit dy, a një kafshit dy. Ai. E, Unë për shembull sot kam ngrënë brioshe në mëngjes edhe një cappuccino me qumësht soje. Pastaj drekë s'ngra fare, hëngra darkë një sallatë. Kaq. jo, një vizitë më duhet më të djela. Çfarë të duhet? Një vizitë më duhet më. Po çfarë vizite duhet? Po doktori me ku, dhe ty jam edhe ty çfarë do të bëj, ti si doktoresh. Po pse vetëm një vizitë të duhet? Se të duhen 7000 vizita. Pse? Po syt për shembull i picërron kështu, nuk i ke mirë syt, edhe pse thua ti shikoj, shikoj, po s'i ke mirë syt. I picërron kështu. E, në këtë orë mua faktikisht më bën ziza ziza. E, e. Po për shikuar, Po kuptoj unë. e, për shikuar, Duhet të marrësh një dietë shumë të rreptë që të dobësohesh urgjentisht. Duhet lesh duhanin, duhet lesh alkoolin, y, sa gjëra ke ti. Ti duhet bësh një orë të paktën ecje në ditë të shpejt, ecje të shpejt. Kupton? Sa më, Ecje të shpejt, një orë në ditë duhet bësh. po nuk ishin dot as Shreku e thotë ecje të shpejtë më. Apo ti je këtu ti apo jo ti. E po, po që se ti ha sallat, dobësohesh e pastaj ecën. Tani e di kush ma bën atë mua? Ha. Ti je një si për vete, po ti je e rept. O bek tek kështu, edhe s'ka. Se mua do më gjoje, do më dëgjoje mua. E, po ti do të si po dëgjoj unë? Unë do të dëgjoj këtu që je në Itali ti, jo të vish afër. E se kam. Unë, po. Si po? Jo, një sekond. Po, 2 sekonda. Thot Aldo nga Vlora. Një pyetje Jorgo, se më bëri përshtypje, thot. E pi cigaren, po tymi, thot, nuk po e shikojmë ku po e nxjerr. Tani e vura edhe unë. Ku e nxjerr tymin ti? Ardiani thot, Alli ma thot, komedin e nga kështu pozitiv. E një Daku, e një Daku time? Kush është Daku? Ardian Jaupi. Jo, nuk e njoh. Nuk e njeh. Më mirë që nuk e njeh se është i martuar. Po çfarë rëndësie ka, dhe unë martuar jam, nuk është se po e njoha, po se njoha do e njoh për të bërë kërshi. Jo, jo, po ikë. Para laçi do thoj. Diego, Diego. As unë, Aldo, është e vërtet, as unë. Qysh është e vërtet, unë, Aldo? Ore, është e vërtet s'po shohim tymin neve. Ne kemi hallin ke tymi, ti ke hallin ke... I ke hallin ma, bëj bëj këti, mos dal tabela më e. Jo, se çfarë ishe drejt për drejt edhe nuk e iku tymi, nuk e pam fare. Ja, kështu ishe çfarë ti? Ja, tani e nxore, po çfarë nuk e nxore, se nga e fute? Ikë të mrapa. E futim plans. Po Jorgo Megi, Mega... Te? Silvio thotë nuk e berë gjë, thotë, bere, punova tokën sot, në berë. Po, kam unë, kam e 200 Do ta metra. mbjellësh? Çfarë do ta mbjellësh? Presh? Pa të qa preshi thotë. Kur bëhet preshi në dimër? Preshi mbjellët në tetor, më që, shtator. Ah, po. Edhe e a tani në këtë, qa, jo, më ka kaluar, iku preshi. Po. O Jorgo, Jorgo nga është mjeki, thotë, nga Vlora, vlla. E, e ke para atë barsaletën ti? jo, e ke dëgjuar, jo, e ke parë, ne e pashëm. E më se e kam bërë një video me barsalet kështu me... Ishte një... Unë një thash, burr, ishte një çift i sapo martuar o Jorgo. Të gjitha videot e tyre ka bërë like-un. Unë s'kam pas nga to. Mirë, s'ka problem ta them unë tani. Ishte një çift i sapo martuar edhe ishte i çik kështu ky burri, ishte i çik si ishte fshatar edhe ishte i çik si dede, nuk merrte vesh mirë. Edhe vjen nata e para martesës, shtrihen këta i fërkon kurrizin gruas ky. Fërkoj, fërkoj i thot. O noçe, thot, e shikon këtë pjesën këtu ti? Te do ta mbjell të gjithë patate unë. Po mirë, të nesërën prapa, fërko barkun asaj. O noçe, thot, e shikon këtë këtu? Te do ta mbjell ta të gjithë spinaqën. Ditë natën e tretë prapë ky. Sa filloi të fërkon të kokën. O noçe, shikon këtë? Ta dëgjo këtu ti tha. Ka iku. O fermer, tha, dëgjo këtu, tha. Do mjellësh ndaj karroti, tha, po ta jap arën me qëra. Me dhje, me dhje këtë amë. Edhe Albi e leti e, me atë lenza. Aldo. Albi vetëm një nga dy dhe u hutua i shkret. E ka pas ditën. Ka pas I ditën. ku ka parë femër me sy, po ja, djola, njeri erdhe, ja, që ke bukur, po, është njeri. Apo jo, mo? Pse një çik, ore? Një çik, thot. Po një çik, je, nuk je shumë. Po ta marr jam. Shiko, drejt, e, drejt. Unë e kam hedhur shumë në Greqinë. Kur them shumë, për shembull, po thoj se të gjitha qytetet. Përveç ishujve. Ça ka ndodhur? Në ishull. Ka parë një në Korinto, një femër, dhe me dorë doja ta bëje, nuk e bëje dot. Trupin e, o po të gjitha flokët e fytyrën e sytë e mëthetë, e tha, a me dorë ta doja ta bëje, ta gojë një gjarda lek, E pastaj doli burr. e doli burrë, nga e petin e. Ishte femër, tha, e parë pazar, moj. O Aldo drejt. Është Aldo që më bën të sugjerime, Aldo Rjurt. Po se kështu dalin këto të bukura, dalin trans. Jo, jo, nuk dalin ato. A e shiko ça ndodhi një ditë. Tani edhe unë e pash ishte femër ajo, tani ça thoj tia është... 5 minutë, ça ndodhi? Një ditë ishim këtu në dyqan, po shtëpisë. Edhe i thash burrit unë po futëm blej kështu thash unë një litër qumësht. Edhe erdhi dhe ai mbrapa meje. Kalon aty afër, kalon një super femër e gjatë, bjonde, e bukur. Edhe unë e pash, po kishte vesh minifund. Unë e pash, po e dallova direkt që s'ishte femër, se i kishte këmbët shumë muskuloze. Edhe duke që... Edhe e pa burri tha, e pe sa e gjatë ajo, tha, s'qa femre, tha. Thash në shik, thash unë ki kujdes, thash se më duket se është burrë. Edhe ai mendoi tani se e thash kastile se gjoja kupton zili femrash. Po. Por vajti ajo ke kasa të paguante. Quanto è signora? O po tha burri, hajde ikim, sa do jetë piste. Jo, po ata që them unë ishte femër. E, po. Pastaj femër, pastaj unë kur e pash, unë nuk u ndava gjysmë, për shikoja se kishte zili, më. Ah, pas e... Dhe, pas e kulloti çik syti. U siguro, e, i nga pas sytë, po e sigurova shumë që ishte femër. A në në femër. Kurse unë, vajza më e bukur që kam parë, ka qenë kur punoja ke kasa, ajo kaloi aty, edhe ishte, mund të ketë qenë ke 8-19 vjeçe, e gjatë, shumë e gjatë, ke 1,80. Sytë jeshil, flokët pak kaçurrela, lëkura kështu si ngjyrë ulliri, kështu si mulate, buzë shumë të bukura, hunda e vogël, gjithçka shumë e bukur. Edhe thash unë, tani thash po prisja që do ketë një defekt kjo thash me vete, se s'ka mundësi të jetë kaq perfekte. E thash, ta shohim tani kur qeshi si do ketë dhëmbët. Kur qeshi ajo edhe buzëqeshja ishte perfekte. Ajo ka qenë femra më e bukur që kam parë, fizikisht, në gjitha anët, shumë e bukur. Po ishte braziliane. E, ato braziliane janë që të bukura dhe. Kurse ajo që kam parë unë ishte greke, nuk ishte as e huaj. E, ja Bonaldo, e. E, kanë thënë nga daku këta, e. Kurse një vajzë 16 vjeçe, 15-16 ka qenë, shumë e bukur dhe ajo e kam parë kur kam qenë në Karaibe. Ishte aq perfekte moj Jorga, aq perfekte. Sa kur kaloi ajo, ra një heshtje kështu totale. Të gjithë hapën sytë po e shihshin kështu. Të bukur. Po, ka, po janë veçanta. Po Aldo. Po, të bukura janë. Vetëm se ato anë nga Karaibet kanë një gjë që janë të bukura deri në 28, pastaj kalun 30 dhe fillojnë zgjerohen ke vitet, ke barku, ke trashen shumë. Pa nuk hajnë. E, Ja shif Naomi Campbell që trupi ka. Duhet jetë ja 50 ca vjeçe. Mos Ka gjë. E, po i gjë Francesco se va. Kujdes, kujdes, kujdes. Kujdes njeri, kujdes, e more, more loja të gjitha kjo.